Franca po votoni një nga zgjedhjet e saj më të rëndësishme ndër vite me të djathtën ekstreme, tubimin kombëtar që shpreson për një fitore historike. Kjo është hera e parë që tubimi kombëtar kundër emigracionit i Marie Le Pen dhe Jordan Bardella ka patur një shans kaq realist për të drejtuar qeverinë dhe për të marrë kontrollin e plotë të asamblesë kombëtare. Ka 577 vende në parlamentin francez dhe parashikimet pas raundit të parë të së dielës së kaluar i dhanë tubimit kombëtar një shans për të siguruar një shumicë të plotë prej 289 vendesh. Megjithatë, sondazhet tregojnë se partia e tubimit kombëtar do ta ketë shumë të vështirë të sigurojë një shumicë të plotë. Por pas fitores në raundin e parë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të dielën e kaluar, qindra kandidatë rivalu larguan për të dhënë të tjerëve një shans më të mirë për të mposhtur të djathtën ekstreme. Votimi filloi në Francë në orën 8 të mëngjesit, ndërsa qendrat e votimit do të mbyllen në orën 22. Siguria tani më është e rrept me rreth 30.000 policë, të cilët janë vendosur në të gjithë Francën. Alarmi është vendosur gjithashtu për shkak se rezultatet mund të shkaktojnë dhunë në Paris dhe në qytete të tjera franceze. Tubimi kombëtar ka zbutur shumë nga politikat e tij, por ende kërkon të luftojë emigracionin e palishëm, të pengojë Kievin që të përdori armë me 26 veprimi për të goditur Rusinë, dhe synon të ishte drejtën e shtetësisë për fëmijët e emigrantëve që kanë kaluar 5 vjet në Francë nga mosha 11 deri në 18 vjeç. Megjithatë, presidenti francez Emmanuel Macron do të mbetet president. Bashkëtesa politike ku presidenti dhe qeveria janë nga vija të ndryshme politike mund të sjellë përplasje të mëdha në vend. Pas këtij raundi, presidenti do të emërojë një kryeministër të ri. Kushtetuta nuk parashtron asnjë kriter me të cilin mund të bëhet kjo. Macron mund të emërojë një tenokrat ose politikan dhe një që do të komandonte një shumicë parlamentare ose jo.